është fshati Lavdar, i bashkisë Korç. Jemi rreth 4 kilometra nga pjesa e fundit e shtruar e rrugës. Shumë herë, natyrshëm gjatë fushatave elektorale, është premtuar një ardhme turistike për këtë vend. Por për te i tyre, në realitet duket e vështirë të flitet për diçka të tillë. Shtëpitë shumta të Lavdarit qëndrojnë të fshehura mes pemëve. Një pjesë janë rrëzuar, të tjera duket se shumë shpejt do të kenë të njëjtin fat. Edhe pse është vështirë besueshme, nga qendra e Korçës na ndajnë vetëm 10 kilometra. Deri në vitin 1990, kur u prish sistemi, 500 familje. Si që shikon, këtu kanë qenë gjitha shpi këtej me radhë, tera, vatrë kulture, kanë qenë zyrat e sistemit që merrin brigadat, brigadirët që merrin planin. Ka qenë menca që gatushe në mencë për traktoristët që punoshin gjitha këto toka, lartë e poshtë, nuk mbeqe një plem tokë pa punuar. Fjalë ishte plot, të shikosh video që i cina të kohë, në vjeshtë më nduri. Kanë bërë video të veçanta, ato jenë bejten kujtime. Të shikosh ato video, sot duket si endrë, me sot që është në këtë gjendje. A është vërtet endrë. Të shduket, a është zhdukur. Nuk ka qartë të sjellë me këtë vend, vetëm pjesë e rrugës. Një familje ka mbetur sot në Lavdarin e vjetër, nga mbi 500 të tilla, që kanë qenë deri në fillim vitet 90. Kjo është shkolla, apo më mirë, ajo që ka mbetur prej saj. Pa dyshim, një tjetër tregues i popullatës së konsiderueshme që ka patur ky fshat. Rreth 800 zënës ka patur në maksimumin e saj kjo shkollë. Sot si kudo, ka vetëm heshtje dhe shkatrim. Nuk është e vështirë të dalosh strukturën që ka patur ky fshat, i cili në kohën e tij ka qenë thuajse një qytez. Largimi ishte masiv, në radhë të parë për shkak të rrugës. Një grush kilometrash e kthyen Lavdarin në fantazm. Masa dërmuese e banorëve të larguar nga këtu u vendosën kryesisht për rreth Korçës, apo edhe në Tiranë kudo. Të tjerë ndërtuan të detyruar një Lavdar të ri, disa kilometra më tej. Si natyr Lavdari i ri, nuk ka të krahasuar me atë të vjetër. Gjelbrimi është i pakët dhe tokat nuk prodhojnë mjaftueshëm, për shkak të lartësisë
që shoqërohet me temperatura shumë të ulta. Nga krau tjetër, edhe uji i vaditës mungon, pavarësisht se lumi kalon jo larg nga zona e banuar. Këtu një pjesë e familjeve të larguara nga fshati i dikurshëm, rreth 30 të tilla, u vendosën nga halli. Kanë ndërtuar shtëpitë e reja, por sërisht, edhe pse më pranë, nuk kanë një rrugë të shtruar që t'i lidh me atë kryesore. Tu është ngritur fshati në 2005. Këtu kanë qenë dy familje në 2005, u ngritën parë. E problem pak o gjë. Me çdo gjë kemi festuar vetë këtu. Për shembull rrugën e kemi e këtë çakun që kemi hedhur, vetëm kur bën zgjedhjet. Është hedhur nga pak. Sa marrin një votë. Shëbun merë me blektori, nuk është si festuar asgjë. Aplikojmë vit për vit, nuk sërë se fitojmë. Shemë, zdoj gjerë kemi bërë stalën vetë, komplet, nuk është asgjë. Ja, sot im vëlla, iku, se kishte blektori, e shkrivi blektorin, iku për një jetë më të mirë për fëmijët. Është më ngrohtë atjes, në gropët. Këte është më ftohtë. Këtu bujësi, bëndot? Po bënë, po qarë bujësie. Ato plirat vanë në fimët. To ka aq jip këtu. Sip. Së shftot? E shftote. Iqë. E ca bakti një trikope janë. E edhe i shitën. Ikë në ku në Greqiku, në Italiku. E ku s'kanë vajtur për neshë? Zdo lek që vjen që nga jashtë. Në qofë se e për një shpitë madhe të mbuluar e shpia ime. Ishte amanet i babaj dhe mbulova shpinë. Ska shpit tira të gjitha kjo ndrena. Shkollën ati e kam bërë në shkolla që e për ti kur unë gjitë. Ati e kam bërë dhe shkollë. Ne të nga infrastrukturë dhe një qendrë shëndetësore, këto janë që nga kanë premtuar, këto duham në kërkojmë në gjë. Punë nuk nga e për njeri edhe të kërkojmë vla. Këtu as bujësia, e madje as blektoria, nuk janë një burimi mjaftueshëm për ekonomit e familjeve të mbetura. Mbështetja e vetme janë prurjet e emigrantëve, pa ato asgjë nuk do të ishte e mundur. Më mirë ishte poshtë si vend, po të ishte rruga, të ishte më mirë. Këtu është ftohta e madhe, këtu, më ftohtë në këtë zonë është këtu, po të ishte rruga, ishin 500 shtëpi këtu. Po ti ishte rruga që erët, do këshin ikur, po do këshin ikur shumë pak. Këtu asë me një gjatë mbajnë, me kurbetin të mbajnë, me qartë të mbajnë. Blektoria shumë pak është këtu. Se? Karen ikin e migracion, kanë në rëdim shumë anë. Po, pa rrugë. Si që ishin poshtë, ja, e këtu ja si që shikon, 800 metrë rrugës. Ne ati u rritëm, ma shumë, po mos në erë në lindje rruga prapë këtu. Do ndodhi si ati në fshati poshtë. E njëjta gjë është drejt asaj janë. Këtu janë 30 familje, janë të tëra shtëpi. Shtëpia më e vjetër është 25 vjeç. Po të veshëre janë 7-8 shtëpi që janë të kyçura një. Është gjuna Zotit ajo shtëpi të ri me kyç. Nga sa ka ikur se s'ka me çfarë të rroj, me çfarë të mbaj fëmijët. Lavdari i vjetër është shuar nga harta. Por edhe ai i ri, që ndodhet 4 apo 5 kilometra nga Voskopoja, aq shumë e vizituar. Me këto kushte, harrese e mungese e investimesh, rrezikon të ketë të njëjtin fat. Nëse këtu, për shumë arsye, bujësia nuk ecën, blektoria nuk merr mbështetje, qendra shëndetësore mungon, rruga e denjë, që ta lidh me atë kryesore gjithashtu. Si synohet, t'i jepet një ardhmë këtij fshati të ri? A ka një projekt, një mendim, si duhet zhvilluar më tej? Ka që vështirë është të investohet për një rrugë 700-800 metra, apo duhet pritur që edhe këta banorë të largohen? Gjithçka është fare e thjeshtë. Fati i këtij vendi e ardhmja e tij është e varur nga një investim i tillë.
Dhe kjo sigurisht nuk mundet të ndryshoj me premtime elektorale. Nëse kështu ndodh dhe ato mbeten thjesht dhe vetëm premtime, fati i fshatit të ri do të jetë i njëjtë si ati të vjetër. Pra, do të plakos largimi. Për Shqipëria Tjetër, Marin Mema.